Rikthehemi përsëri së bashku të dashur miq, që qëndrojmë në këtë pjesë të dytë duke ndryshuar tematikat sepse do t'i rikthehemi ngjarjes të cilën e kemi trajtuar me datë 11 janar ose më saktë ditët pasi kishte ndodhur ngjarja pasi flasim për arrestimin e Aranit Arapi, 34 vjeçarit i cili u arrestua me dyshimin se i kishte kryer marrëdhënie seksuale me një të mitur 14 vjeçare dhe ishte lidhur në martesë. Por në fakt ka qenë pikërisht vajza që ka dhënë disa deklarata aeriona dhe ka deklaruar se në fazë fillestare të njohjes ajo ka pohuar se ishte 17 vjeçë dhe jo 14. Dhe më pas ka vazhduar njohjen me 34 vjeçarin. Është vërtet, të paktën këto janë deklaratat që janë bërë fillimisht. Aranit Arapi u arrestua në banesën e tij në Kryekuq të Divjakës, pas denoncimeve që ishin bërë në polici dhe nga familjarët e vajzës. Kishte 10 muaj vajza që qëndronte e martuar me 34 vjeçarin, ata kishin bërë një dasëm, por jo nga pikpamja ligjore, pra nuk kishin bërë një celebrim. Pas arrestimit kemi patur motrën e Aranitit, e cila tregoi për Shqipëria Live se kishin bërë dasëm dhe tashmë ajo ishte nusja e shtëpisë. Dhe në 15 mars e mitura ka shkuar në Kryekuq, ndërsa në 27 gusht, po gjithmonë të vitit kaluar, familja bëri dasmën, familja e djalit pra. Që nga ajo ditë, 14 vjeçareja ka jetuar me burrin deri në momentin që u bë më pas denoncimi dhe arrestimi i bashkëshortit të saj, nëse i referohemi dasmës, se ligjërisht nuk bëhet fjalë për ligjë. Ka qenë familjarët e saj, nëse nuk ka bëhet, të cilët kanë denoncuar. Kjo është e vërtetë. Por sipas dëshmisë që ka dhënë vajza dhe familjarëve të djalit, vajza pretendon që është dhunuar nga babai dhe xhaxhai i saj dhe prandaj ka parë si shpëtim këtë largim nga shtëpia dhe këtë martesë me 35 vjeçarin. Vajza na ka kontaktuar, ka folur me gazetarët e Shqipëria Live dhe ka dashur që të thotë natyrisht variantin e saj, le të themi, apo ka dashur të thotë të vërtetën e saj. Ne do të kemi mundësi takimi në lidhje telefonike, përpara ju prezantoj të ftuarit, Dea Doçi, avokatja është me ne, përshëndetje për se vjen. Pranvera Dhima, këshilluese dhe trajner prindërimi, mirë se vjen, ndërkaq në lidhje të drejtë për drejtë Suela Kocibelin. Përshëndetje Suela, aktivistja është me ne. Përshëndetje, faleminderit. Përpara se të nisim bisedën, e kemi materialin për të kujtuar se çfarë ka ndodhur në 12 janar kur e kemi trajtuar këtë çështje, që ta ndjekim për pak çaste e shohim, t'ia rikujtojmë dhe publikut. Rasti edhe i më i fundit i Divjakës, që një 35 vjeçar është arrestuar pasi dyshohet që ka kryer marrëdhënie seksuale me një vajzë të mitur 14 vjeçare. Por familjarët dhe nëna veçanërisht e djalit ka folur për Top Channel duke treguar se në fakt bëj fjalë për një marrëdhënie të ligjshme sipas tyre, ose më saktë të aprovuar nga ana e tyre, sepse ata e dinin që vajza ishte 17 vjeçë dhe e kishin marrë për nuse në shtëpi. Ne do ta nisim pak me Anisën, motrën e Aranitit, është rasti më i fundit që ne e cekëm edhe pam edhe nëpërmjet natyrisht materialit. Anisa, do doja të pyesja, Araniti ku ndodhet aktualisht? Besoj është në Paraburgim? Po, Araniti është në komisariat të Tiranit. Po, ndërkaq vajza, pra ju e quni nusja normalisht? Nusja, nusja vllajt. Nusja vllajt, e kuptoj. Nëse mund t'ju pyes, është rikthyer në shtëpinë e prindërve të saj, apo është marrë në kujdesin e... Vajza është në Piran, e kanë marrë në Tiran, në qendër sociale. E qartë, okej. Por vajza më mori sot në telefon, dhe tha do bëj deklaratë sot në tjerë, do vinë tjerë. E kuptoj. Dhe çfarë do të deklarojë në këtë deklaratë, çfarë do të thotë? Që dua dhe nuk ka shansa e që ta le brenda, thënë. Se e dashuron, e do? Po, po, vajtë dhe bëhet sopa, o do të nëzirë, do i bëjt diçka vetës. O do nëzirë bashkëshortin, apo do vetë fliohem, tha? Po, po. Lidhja e tyre, ka nisur mos gabohem në mars të vitit kaluar, apo jo? Po, po, në mars. E kontaktonë në telefon dhe flasin. E qartë. Dhe jetë. Dhe vetën njëse shkotës, po hajde, në merë. Dhe unë nuk ndjehe mirë të të shtëpia prindëve, dhunohej nga familjarët në shtëpi. Dhunohej nga familjarët? Po, po, nga xhaxhaj, nga jatin, nga të gjithë dhunohet dhe mbashin të mbyllur, xhaxhaj 3 ditë në banjë dhe mbyllur të vajzën. Vajza është në lidhje të drejtë për drejtë telefonike me ne. Do ta quajmë Ana thjesht për t'ju referuar edhe për t'ju drejtuar në këtë bisedë, por natyrisht nuk është emri i saj dhe nuk duam as pak që të japim generalitetet, pra emrin e saj. Kështu që thjesht do ta quajmë Ana për hir të bisedës. Përshëndetje. Ana, përshëndetje. Përshëndetje. Na thuaj pak si je në radhë të parë. Për momentin jam shumë mirë. Je mirë. Je i qetë? Po, jam i qetë. besoj gjatë gjithë kësaj kohë që nga momenti, pra që nga janari e deri tani, janë kujdesur për ty? Po. Në qendrën ku ke qëndruar apo jo? Po, janë kujdesur. Janë kujdesur. Ke marrë dhe, le themi, për kujdesje ndihmë psikologjike, ke biseduar me psikolog? Po. A të ka bërë mirë kjo? Më ka bërë. Sepse në fazat të para, ndjeshe në vështirësi, na u pohua nga familjarja që kishe menduar dhe t'i bëje keq vetes. Po, ka menduar. Shpresoj që ky mendim t'jetë larguar. Nuk... është larguar, po jo... theu që mund të larguar. Nga tregu pak, Ana, ti ke dashur të kontaktosh me ne dhe ke dashur të flasësh publikisht, jo thjesht të flasësh me, po të flasësh publikisht dhe të tregosh çfarë dëshiron të di publiku, le të themi. Unë dëshiroj vetëm që unë të shkoj të jap deklarata për djalin dhe Danzia, sepse ai nuk ka asnjë lloj faji në mënyrën aspektet e qarë nuk e dim të moshën time reale. Pse, sa vjetë që i kishe thënë ti që ishe? 17. 17. Po. Pra, kur ju filluat të bisedonit me njëri tjetrin, edhe të, le themi, të kryonit një lidhje, ti i the që ishe 17 vjeç. Po. Ti vendos të largohesh edhe ikën tek shtëpia e ti dhe më pas bëni dhe dasmën, apo jo? Po. Prindërve u the për këtë gjë, i njoftove, apo i ke pa lejnë e tyre, pa djenin e tyre? Nuk kam i ke pa djenin e tyre. Pse e bërë një gjithë të tjilë nëse mund të të pyes? Sepse në qofton dhe i kisha lajmëruar, ata nuk do me lejnin, në asnjë lloj mënyre, për kundra si do me mbëllin në shtëpi dhe do me lejnin të dilja më. Po, ka ndodhur ndonjë gjë më përpara, sepse kunata jote dhe në materialin e pam, pretendonte që ndajteje është ushtruar dhun nga familjarët e tu? Po, është ushtruar dhun fizike. Nga kush? Nga babaj, nga xhaxhaj. Nga babaj dhe nga xhaxhaj. Po përse? Po. Për çështje morali, për shumë çështje që dhe në qoftë diçka e vogël mund ndodhë në shtëpi, unë do e mija direkt fajin. Çështje morali, çfarë do të thotë? Të dëgjoj një llaf këtu, një llaf atje, kupton? Flisnin njerëzit, po thua. Nëse flisnin njerëzit, komshin për diçka ndajt për ty, ata nuk duronin dot dhe ushtronin dhun. Po. Ka ndodhur disa herë kjo gjë? Po, disa herë. A ke menduar të denoncosh këtë gjë? Jo, sepse kisha kërcënime. Kërcënime nga kush? Nga xhaxhaj. Pra ti e kishe menduar të shkoje në polici? Po, e kisha menduar shpesh herë, por që kisha kërcënime nuk mundesha. Që do të thotë kërcënime, xhaxhaj të thoshte që nëse ankohesh për këtë gjë në polici, do të kesh dhun të shtuar. Nëse ankohesh për këtë gjë në polici, nuk e di çfarë do të gjej, gjëra të tilla, kupton? Po nëna jote? Nëna ime nuk mirësh as i vakt përballë. Nuk të kuptova edhe një herë, nëna çfarë? Në atë shtëpi nënën time nuk e pyeste njëri, dhe nëse ai thoshte një llaf, i thoshin po shoh. Pra së të mbron të do të po thua? Jo. Vla motër, nuk e di nëse ke? Po, kam 2 motra një zva. Më të vegjër se ti? Kam 2 motra më të mdha dhe një zva më të vogël. Kanë reaguar ndonjëherë? Kanë dërhyr ndonjëherë? Jo. Pse? Nuk mundesh, sepse do rrieshin dhe ato. A pra është ushtruar dhune dhe ndaj tyre, po thua? Ndaj tyre shumë rrallë, ndaj meje shumë shpesh. Pra askush nuk të mbron të dot, po thua? Mami dhe me motrat nuk të mbron të dot, për arsye sepse në qoftë ato thoshin diçka, ose hidheshin që të mbronin, ato do ushtrohesh dhunë dhe ndaj atyre. Ndërkohë ama ti punoje, shkoje në pazar, edhe pse ishe e vogël, 14 vjeç shkoje në pazar për të shitur. Po. E mbikëqyrur nga dikush apo vetëm? Si? Ishte dikush me ty, kur shisje apo ishe vetëm? Jo, vetëm. Pra në një farë forme ndiheshe e rritur? Në një farë forme po, sepse isha ndim në familje, ndimoja. Dhe kështu që dhe kjo të dha forcëm për të bërë dhe për të krijuar një lidhje, një njohje? Po. Po, ti vendosër të shkosh të Aranitit, të shtëpia ti dhe ju bëtë edhe dasmën. Mendon që ishe në gjendje, edhe tani se nuk kanë kaluar, vetëm pak muaj kanë kaluar, je në gjendje për të kuptuar edhe për të vendosur ti se kush mund t'jetë burri yt, nëse është vendimi dur, pra ti vetëm 14 apo jo? Po. Pra i... Mendon se jemi aftushme e pjekur? Nuk, me falë, nuk të kuptova? Je e rritur për të marrë vendime, për të martuar, për të patur një burë? Po, vendime im është marrë dhe me këtë vendim do heci. Nuk ka që dhe një që mund të ndryshoj mëndit, të themi jo, nuk është e dur, a i është, nuk ka njëri tjetër. Pra e bindur në dashurin tënde, po thua? Po, shumë e bindur. E kuptoj, Ana, kësh vendimi jutë, po thjesht du të kuptosh që nga pikpamja edhe ligjore, besoj Dea na shpjegon, në do në ndimone e kemi avokatën këtu, ti nuk vendos dot vetë për vetën tënde. E kuptoj që nuk vendos dot, por nuk punëm. Nuk e t'i gjuam dhe njëra në të ludem. E kuptoj që nuk mundem, por kjo është vendimi që unë ka marrë edhe me këtë vendimin do heci, nuk ka asnjë që mua më ndryshoj mendin. Qartë Ana, por ne po diskutojmë për të mirën tënde në një farforme, për të dhënë ty një informacion shtesë, sepse frika që kemi ne është nga frika e familjes, pra për të larguar nga familja, po pajtohesh me një gjë pas 1-2 vitesh do bëhesh pishman. Mund. Më falë, unë nuk bëhem pishman, asë një herë, për zgjedhjen që unë kam hedhur, për hapin tim që unë kam hedhur, nuk jam bërë pishman, nuk bëhem, përse që jam e sigurt. Shiko, Ana, okej, të temi një gjë, ne nuk duam kursësi as të gjykojmë asgjë, as të analizojmë vendimet e tua, mendimet e tua. Duam vetëm më të mirën tënde, më beso vetëm më të mirën tënde. Por ti nga që je e vogël dhe ke këtë mosh, se po t'ishim një rritur mbi 18 vjeç, do thoni me disi shpuna, bëj çfarë të duash. Je e rritur, ke arritur dhe moshën, është vendimi yt, vendos ti për jetën tënde. Po duke që në këtë mosh, kjo është frika më e madhe, besoj... A ka vazhduar shkollën vajza, se me sa di e ka ndërprerë kur... Ja ta pyesim, Ana po të pyet avokatja, e ke ndërprerë shkollën? Po, shkollën e ka ndërprerë, e kishin vendosur ta vazhdoja në shtator në Tiran. E kishe vendosur që ta... Do më thënë, këtë shtator që vjen, do e rivazhdosh? Po. Okej. Suela Ndies do të bëj një pyetje tjetër. Po, Suel? Kam një pyetje. Ku e shikon Ana vetën e saj pas 5 vit, moshën 19 vjet, një vjeçare. Ku e ndërron arritën tënde të ti? Ana, e dëgjove? Nuk e dëgjova. Atër, Suela të pyeti, si e mendon veten, ku e mendon veten pas 5 vjetësh? Çfarë ndërron ti për jetën tënde, për të ardhmen tënde? Saktësisht nuk kam asnjë ide që unë të mendoj për të ardhmë për 5 vjet, e kupton? Pjesa ime për momentin është që unë të shkoj atje ku dua, e kupton, pjesë është ajo që unë kërkoj sot, është vetëm të shkoj që familja e djalit, asgjë më shumë. Të familja e burrit? Po. Që ligjërisht ti nuk e ke burr, që të kuptohemi. Ligjërisht ju nuk jeni të martuar, ligjërisht. Për ligjin dhe për shtetin ju nuk jeni të martuar, por ti e ndjen si burr, e ke fjalën. Po me familjen e saj ka raportet tani? Aktualisht ke ndonjë kontakt, po të pyet avokatja, me familjen e origjinës, pra me babain, me nënën, me motrat? Me asnjë prej tyre s'ke folur? Me asnjë. Të kanë kërkuar dhe s'ke pranuar ti, apo s'të kanë kërkuar? Me kanë kërkuar dhe s'kan pranuar. Po pse, nëse mund të pyesim? Nuk dua. Me asnjërin nuk do të flasësh? Me asnjë. As me motrat, as me nënën? Me asnjë, me asnjë. Po ka një arsye për këtë? Je zhgënjur, je mërzitur? Jam shumë dëmtuar nga ana e tyre, sepse nuk e prisja kurrë që ata ta bënin këtë gjë. E ke fjalën për denoncimin? Po. Pra ti nuk prisi që ata të denonconin bashkëshortin tënd, burrin tënd? Asnjëherë nuk e prisja. Ana, ti besoj, okej, je vetëm 14 vjeç, po argumenton dhe po bën edhe disa kërkesa, po nga ana tjetër ti e kupton që familja e origjinës, pra babai, mamaja dhe xhaxhai, mund të kemë versionin e tyre në lidhje me marrëdhënien që kishin me ty. Pra ne po të besojmë ty në një farforme, po ne nuk e dim nëse ata kanë ushtruar vërtet dhundaj teje. Kështu që dhe pretendimet e tyre për të takuar, për të lidhur marrëdhëniet përsëri së bashku janë legjitime. Anana, na dëgjon? Po. Okej, se është kam përshtypjen është dikush me ty, ne po dëgjojmë disa zëra në fakt, po Suela më duket donte të të bënte një pyetje tjetër, po Suela. Është revoltuar, patjetër. Nuk e kupton se në prind. Kam një pyetje për Anën. Ana, është një moment i bukur që ti kujton me motrat, me mamin, me babën. Para sa vitesh është një moment i bukur i joti. Do na tregosh një moment të bukur, të lutem? Ana? Të tregoj një moment të bukur. Po, një familjen tënde, me mo. Momenti më i bukur ka qenë vetëm kur ne jemi bërë me vlla. Kur jeni bërë me vlla? Po. Sa vite më parë? 4 vjet. 4 vjet? Po. Parë 4 vjetësh. Ky ka qenë një nga, natyrisht një nga gëzimet më të mëdha në një familje është kur shtohet familja, si diskutohet. Një nga gëzimet më të mëdha që unë kam përjetuar dhe motrat e mia dhe mami, vetëm kur jemi bërë me vlla. Vetëm këtë moment. Pra po thua, për ai sa mban mend ti në jetën tënde, se ti nuk mban mend momente të bukura, po thua, në atë shtëpi. Unë në këtë shtëpi vetëm ka moment mbaj mend që dhe unë e kam fiksuar dhe e kam si ta shpjegoj, e kam momenti më të bukur që kam përjetuar në atë familje, ai ka qenë vetëm kur jam bërë me vëlla. E kuptoj. Po, avokatja... Edhe ka kontakt aktualisht me familjen e bashkëshortit të Aranitit. Me sa di kap, me kunatën veçanërisht, apo jo, Ana? Si? Ke kontakt me familjen e Aranitit, apo jo, të bashkëshortit? Unë për momentin. Ti, a ke kontakt aktualisht? Po, a ke kontakt me familjen e Aranitit? Jo. As një kontakt me kunatën, nuk e patur kontakte? Me motrën? Vetëm një herë. A, vetëm një herë. Nuk të kanë kërkuar, apo nuk do ti të komunikosh? Sa një për momentin nuk dua, se jam shumë evakuar. Por që s'pjes në qëpë se unë shkoj të këta dhe jem super e qëptuar, e kupton? Pra, je ngarkuar sepse do të shkosh atje? Po, jam shumë ngarkuar, duhet të shkoj atje, e kupton? Po kjo periudhë që je shkëputur, qoftë nga familja origjinës, qoftë nga familja Aranitit, nuk të ka ndihmuar, ti besoj ke folur me psikolog, ke treguar shumë gjëra, besoj ke folur edhe për dhunën që të ka ushtruar babai, që ti thua që të ka ushtruar. A të ka çliruar disi, a të ka ndihmuar disi kjo periudhë? Nuk më ka ndihmuar të themi, nuk më ka ndihmuar shumë, shumë pak nuk më ka ndihmuar, por më shumë më ndihmon fakti që unë do jetë tek ata dhe do jem më... Ana, çfarë bëjnë ata për ty? Çfarë bëjnë ata për ty që të gëzon, të shkosh tek ata? Shumë gjëra, që dhe i kam bërë dhe do vazhdojnë t'i bëjnë. Qartë, po si të duan, çfarë bëjnë ata për ty? Si e sheti dashurin që ata të japin? Unë e shofë, ata të prindë që Aranit i kam e shofë të prindët e mi, ndaj dashurit që ata më japin. Ndaj çdo gjë që ata më japin, unë e shofë të prindë. Cili është momenti më i lumtur që ka kaluar tek familja e bashkëshortit? Vetëm dasma. Dasma? Po. Është momenti më i bukur, se kemi shumë momente të bukura, por që ky është momenti më i bukur. Po pse insiston që do se zbën të shkosh atje? Mundet që për shumë të kalosh një periudhë, të rifilosh shkollën dhe pastaj të shkosh atje. Ka ndonjë arsye që duhet të shkosh patjetër? Shiko, arsyeja është vetëm sepse unë nëse shkoj tek ata do jem më qetë dhe nuk do kem kaq stres sa kam, e kupton? Mos ke merak unë e Aranitit që vazhdon të jetë në paraburgim, pra do që ai të dali nga burgu? Jo, po të pyes, mos është arsyeja që do të insiston kaq shumë të shkosh, mos është për shkak të Aranitit, që ti do që ai të dal nga burgu? Ai, unë normale që dëshiroj të gjej që dua që ai të dalë nga burgu, sepse nuk e kuptoj për çfarë arsye u bën kështu, sepse u bën mediatike, e kupton? Dhe kjo është arsye që mua më shqetëson dhe më shumë. Besoj avokatja do të na ndihmoj për këtë pjesë. Dikush sepse Araniti është në burg sot? Ta ka treguar dikush që ai veprimi që ka bërë Araniti me ty është i palishëm? Të kanë treguar psikologët? Po pse thua që nuk e kupton? Nuk e kupton aspektin që u bë në këtë lloj fakti e kupton. Do të thënë ti nuk e quan fajtor, por e kupton që ligji e njeh si faj këtë që ai ka bër. Po, kupton. Po pra po Ana ndihet ndoshta pak në faj se ajo po vonë që e ka gënyer, sepse ajo ka gënyer për moshën. Nuk e dim. Po, pranvera deshet ndërhysh po. Patjetër, ka shumë elementu që duhen diskutuar dhe në fakt kjo është viktima e vërtet e ngjarjes, pavarësisht se Arianiti ndodhet prapa hekurave për diçka që ai mbase pa dashje dhe pa qëllim të keq e ka bër, por ne e dim që edhe pa dashje ti mund të bësh gabime dhe duhet paguash ligjërisht. Nga ana tjetër, në rastin e vajzës, ajo duket sikur ka shpëtuar nga një vuajtje e madhe prej familjes nga ka dalë. Dhe tani ndjen dhe një faj tjetër të shtuar që dëmtoi dhe familjen ku shkoi që e mirëpritje me ka hapur. Dhe pa diskutim që ajo ka një tërësi emocionesh negative në këtë moment, të cilat është duke i procesuar. Dhe disavantazh për të është mosha e mitur, e cila nuk e ka aftësinë logjike për të vendosur objektiva të duhura dhe për të vendosur pikpamjet në realitetin ku ajo jeton se ku dua unë të shkoj pas disa kohësh. Me që bëre këtë ngacmimin dhe shumë të mirë, nëse mundem, lutem. Ana, të pyesim pak. Ti je bindur që e do Arianitin, është njeriu prap i jetës tënde, apo e ke parë këtë familje që mund të jetë familje shumë e mirë, shumë e respektuar dhe shumë e dashur, mund të jetë si shpëtim për ti kur nga dhuna dhe nga ajo situata e keqe kur ti ndihesh te shtëpia jote, nga vuajtjet. Do vazhdoj ta dua. Edhe një herë të lutem, e ke dashur dhe vazhdon ta duash te apo jo? Po. Pra je e bindur. Po, shumë e bindur. Okej. Patjetër që është e bindur, ashtu si çdo ishte i bindur dikush edhe majoren për një lidhje e cila mund mos funksionoj pas disa kohësh. Qartë. Unë besoj që jemi në një pikë që duhet diskutojmë për dëmin më të vogël tani. Dëmi është bërë. Ajo është aktualisht ka ndërprerë shkollën, ka ndërprerë marrëdhëniet me familjen e origjinës. Ne mos harrojmë që kemi edhe një 34 vjeçar në paraburgim i akuzuar për marrëdhënie seksuale me të mitur. Po, ky është një dëm gjithashtu i cili po i bëhet atij, sepse nuk ka patur një çasje për ta dëmtuar atë, por i ka ofruar mbështetje për ta ndihmuar që dal nga sfidat ku ajo gjendej momentalisht, që mund të ishte bërë edhe nga dikush tjetër i familjes në rastin konkret. Pse askush nuk ka ndërhyrë kur ajo kërkon të ndihmë dhe ndihej e dhunuar. Jo vetëm nga babai, i cili më përpara është përmendur, nuk e di nëse mund të na konfirmoj vajza nëse ai ishte alkoolizuar apo jo. Ka një element të tillë. Xhaxhaj gjithashtu ushtron të dhunë. Është përmendur ky element. Po, më përpara. Ana, mos na e thuash si rast. Besoj nuk e di sa e dëgjove pranverën. Babai kishte probleme, ka probleme me alkoolin? Po. Pra, pinte shpesh alkool? Po, babai dhe xhaxhaj. Edhe babai dhe xhaxhaj. Po xhaxhaj jetonte në një shtëpi me ju? Po. A, pra ishin dy familje në një çati, në një shtëpi. Po. Dhe në këtë formë, vetëm sa bëhet më e vështirë zgjidhja e problematikës, sepse nuk e vetëm një figurë prindërore të shëndetshme, po një çift prindrish, të cilët kujdesen për mirëritjen e kësaj vajze, po duket sikur më i pari që është i zemëruar për diçka, do vjen dhe do shfryhet te kjo, e cila e gjen veten të pambrojtur dhe pambështetje. Qartë, po Ana, këtë telefonat me ne e ka si thirrje shpëtimi. Pra ajo e sheh si mundësi për ta ndihmuar atë 34 vjeçar, i cili avokat është akuzuar për marrëdhënie seksuale me të mitur, gjë që ne nuk dim ka ndodhur apo jo. Pra duhet të jetë shteti dhe ligji ta vërtetojë këtë gjë në bashkëpunim me anën. Është akuzë e rëndë gjithsesi avokat. Do jem shumë e ashpër sikur të flas gjithçka që mendoj tani, domethënë, dhe duke patur parasysh që kemi në linjë telefonike dhe duhet pak kujdes. Vajzën duhet t'rregojmë pak më butë. Pa dyshim që Ana e para, vajza dhe më pas gjithë duhet kënë besim tek ligji dhe tek të gjitha mekanizmat që do të përdoren për të dalë vërteta në pa, sepse duhet vërtetohet pikëpari ka patur DNA apo jo për moshën, jo se kjo i heq. Të kërkoj shumë ndjes, për ndërprerjen, po më thonë që nga regjia që Ana nuk ndihet fort mirë edhe do që ta mbyllim edhe telefonatën, kështu që Ana të mos të mbajmë më shumë, po ka ndonjë gjë që të shqetësoj, që u mërzite? Po. Çfarë? Ana, më dëgjon? Duke të kështë duke qarë, po. Ana, përse u mërzite? Shiko, nuk duam fare të mërzisim, të shqetsojmë, ta thash dhe njerë, sinqerisht më beso, edhe këto zonjat që janë këtu, vërtet nuk të njohin personalisht, edhe Suela që është në lidhje, edhe jam e sigur që kushdo që po na ndjek në këto momente dhe që ka një fije bon sensi dhe qytetarie, do që ti t'jesh mirë. Askush nuk do që një 14 vjeçare ti ndodhë një gjë e keqe. Më beso. Thjesht ka disa gjëra që ligjërisht ti nuk je e zonja të marrësh vendime për veten tënde. Pra prindrit janë kujdestarët e tu ligjor derisa të mbushësh 18 ose bëhet në këtë rast mbasës kujdestarinë kanë marrë institucionet, pra qendra ku ti jeton dhe ka një arsye për këtë. Po na beson e dua, shiko, të pyes pak. Mua merdi, me thënë drejtën, merdi pak keq kur the ti pak më parë që nuk mendoj asgjë për veten time, dua vetëm ti iki atje te shtëpia e Aranitit. Ata mund të jenë njerëz shumë të mirë, edhe më bëhet shefi nëse të kanë pritur me dashuri dhe si vajzën e tyre. Kanë bërë gjë fantastike nëse e kanë bërë këtë. Po ti nuk ke ndonjë dëshirë në një ëndër për veten tënde? Pra diçka që ti do ta bësh për te Aranitit. Tani për momentin jo vetëm ajo. Vetëm ajo. Pra kjo është dëshira jote, që të bashkohesh me Aranitin dhe me familjen e tij. Po. E kuptoj. Dakord, nëse mund t'i japim vetëm dy këshilla. Ose më që isha edhe pak më ashpër në fillim. E para të ketë besim që drejtësia do funksionoj, domethënë nëse vërtet nuk ka qenë fajtor Arjaniti, duhet të kesh besim që do të bëhet më e mira për të, dhe ai padyshim do të jetë mirë, dhe e dyta të lutem ki më shumë ëndra dhe dëshira për veten. Domethënë krahas dëshirës që ke për të vajtur tek familja e djalit, dëshiro pak edhe shkollimin, edhe të kesh një profesion, të kesh një punë. Domethënë, kërko pak më shumë gjëra edhe për veten tënde, veç asaj që po kërkon. Besoj se gjitha këto biseda me avokatin i ka bërë gjatë edhe me psikologët. Ana, ne të falenderojmë për këtë telefonat me shpresë që kjo bisedë të vinë në ndihmë apo të shkojë në ndihmë edhe personin që ti pretendon se është duke u dëmtuar në këtë moment, që është bashkëshorti yt. Ana, faleminderit edhe një herë që ishe me ne. Mund ta mbyllim Elina? Po, nëse Ana nuk ndihet mirë dhe nuk dëshiron ta vazhdojmë bisedën, nuk duam ta shqetësojmë më shumë. Ne mund ta vazhdojmë analizën edhe pa të. Faleminderit ty. Urojmë të bisedojmë sërish, të lutem ti jesh sa më i qetë, ti jesh sa më mirë dhe të mendosh për veten tënde. Çdo gjë tjetër do rregullohet. Avokat, ti the që faleminderit Ana. Ti the avokat që çfarë do lloj gjëje të bëj Ana, çfarë do lloj pohimi të ketë edhe bashkëshorti që nuk ishte informuar totalisht, ligji nuk e njeh ignorancin, pra mungesë në informacion. Jo, ti përgjigjesh penalisht dhe për diçka që ti nuk e dije që ishte vepër penale. Nëse unë mashtrohem që është majoren e vajza me të cilën unë po thurr një martesë, unë shkoj në burg. Është thënë lehtësisht. Shiko, padyshim unë besoj që në këtë rast avokat, zona, kultura, shkollimi. Në këtë rast ai do të marrë, besoj unë, në dënimin minimal. Domethënë se e ka 7 deri në 15, padyshim që do të shkojë tek 7, mund të përfitoj dhe më shumë lehtësira. Besoj domethënë 7 vjet. 7 deri në 15 vite, po. Por gjithmonë duke kaluar dhe në lehtësira më tej 7, sot domethënë mund zbreset e poshtë. Ajo që unë nuk e vë ndyshim që ai ndoshta edhe nuk e ka ditur moshën, nuk e dim. Domethënë kjo mund të jetë një mekanizëm që përdoret nga vajza, mund të jetë edhe mësuar ose po flas hapur tani duke qenë se kemi në lidhje që edhe mund të thuhet sikur jo shton jam 17. Ne nuk e dim informacionin e saktë. Shiko, duke qenë ai 35 vjeç edhe i pjekur dhe i rritur, nuk besoj që do e bënte atë gaf që të kaq informacion që po të vërtet po ti kishte thënë që jam 14, nuk do ta bënte atë gaf. Të doja të thoja ti duhet ta shikosh, domethënë. Gjëra minimale, shikon dokumentacionin, kupton moshën. Zona, kultura, formimi, të gjitha këto pyetjet që ne po ngrëm janë pyetje që po i ngrëm ne këtu në studio televizive. Ndoshta në atë zonë ndoshta në atë lloj kulture, ndoshta mund të jenë pyetje që anashkalohen, duken tha vajza 17 merret si e mirëqen kjo gjë. Po, është edhe e pamoralshme. Domethënë vetë se është antiligjor, është edhe e pamoralshme. Një 34-35 vjeçar me një vajzë sikur tjetër edhe ti ketë mbushur. Diferenca për diferencën e madhe të moshës, po shumë diferencë e madhe. Domethënë vetë fakti që ka shkelur ligjin edhe nëse ka shumë marrëdhënie të tjera të cilat kanë funksionuar dhe funksionojnë, ai mund të jetë një fenomen shumë i njohur në zonat e madhe nëse vajza. Suela do t'ju ndërhyj, po Suela. Moshë shumë të madhe. Do të ndërhyj. Pra ne kemi sa thuhet deri tani, kemi një vajzë e cila thotë që unë vi nga një familje e dënuar, ku mami nuk ka zë, dhe mami është e dënuar. As motrat. Ai as motrat sigurisht. Dhe kërkon një partner kaq të madh në moshë, dhe kjo edhe interpretohet sepse kërkon figurën e babait të munguar ndoshta. Pra, po e kërkon tek partnerit, ndërkohë kjo nuk është kërkesa e duhur, po vajza ka nevojë të ketë kohën e vet për të kuptuar që kjo nuk është kërkesa e duhur. Sepse ne nuk kërkojmë një partner për të zëvendësuar figurën e babait, kërkojmë një partner për të pasur partner gjatë jetës, por prandaj kërkohet logjikisht, po, por dikush është... Pandaj ka moment të bukur në jetën e saj, sepse ndoshta, ose një ndër mekanizmat për të shpëtuar nga kjo situatë e zezë ku ajo është aktualisht, është rifillimi dhe rinxitja e mendimeve pozitive, e situatave pozitive të kaluara në jetë. Sado po themi negativa, po dhun ka pasur jeta e saj, sërish ka momente pozitive të cilat mund t'i japin asaj dritë shprese. Ne ndodhemi sot në një rast tipik që unë besoj e kanë shumë vajza të reja në Shqipëri, 14 vjeçare, në zona të larta të Shqipërisë, po edhe në mes të Tiranës, ku prindit nuk i kuptojnë dhe nuk flasin me vajzat. Dhe pastaj kërkimi i tyre ose ato e kërkojnë shpëtimin e tyre jashtë derës së shtëpisë. Po, vetëm ti martojnë, ti heqin qafe, të mbyllin zërat e komshinëve që flasin për vajzën keqe dhe ta heqin nga shtëpia. Mirë, vetëm një gjë nuk po kuptoj ndjes, tani mbas moshës 14 vjeçare, a mund të kryejë një vajzë marrëdhënie seksuale me vetë dia? Po, nëse ka arritur pjekurinë seksuale, po. Pra nëse i ka ardhur cikli menstrual dhe është, atëherë pse është në burg ky zotëria? Se mund të ketë plotësuar të kushtet. Nëse kanë kryer marrëdhënie para se ajo të bënte 14. Pra, është kryer marrëdhënia dhe më përpara se të ishte 14. Po, nëse është kryer gjithmonë, sepse unë jam e bindur që në momentin që është bërë arrestimi, duhet të jenë bërë edhe testimi i vajzës dhe duhet të ketë një raport mjekoligjor sot. Domethënë patjetër nëse vërtetohet që para sa nuk i hym këtyre detajeve se nuk donim ashtu siç ta vëmë anën në vështirësi me detajet e marrëdhënies, vetëm se un kam një pyetje, më fal Suela, për detajin që ti përmendë se shumë i rëndësishëm dhe ngrej një pyetje shumë të madhe për policinë në zonën ku jeton familja e vajzës. A janë marrë ndonjëherë në pyetje babai, xhaxhai, nëna, motrat për të konfirmuar apo jo këtë dhunë të ushtruar? Dhe nëse po, çfarë ka rezultuar? A është bërë një hetim? Ky babai dhe ky xhaxhai, nëse është vërtet që kanë ushtruar dhunë, këta do mbajnë përgjegjësi apo? Patjetër që duhet të mbajnë përgjegjësi ata. Sigurisht. Patjetër që do të marrë përgjegjësi direkte tek vajza. Çfarë unë kam të rëndësishme tek vajza, sepse mund kemi edhe vajza të tjera në të njëjtën moshë po na ndjekin në këtë moment. Duhet të kuptojnë që sigurisht ato kanë dëshira, sigurisht ato mendojnë që mund të marrin vendim. Por e kanë një arsye sepse ligji është në këtë lloj mënyre, sepse edhe zhvillimi i tyre psikoemocional nuk ja u lejon atyre që të ndërrojnë kaq shumë siç është marrja një partneri apo krijimi i një martese. Dhe prandaj ne i pyesim kush janë dëshirat e tyre, kush është mendimi i tyre dhe ku do janë ato mbas 5 vitesh. Sepse ka nevojë të marrin hap mbas hapi gjërat, po duke i parë të bëshme. Unë e kuptoj që një vajzë, dhe është krejt e justifikueshme, që një vajzë e cila nuk ndjehet e mirë planuar, e dashur, pra që e duan, apo e sigurt në ambientin e saj familjar, do kërkojë një alternativë për të ndjerë e sigurt. Ne të tillë krijesa jemi. Kemi nevojë të ndjejmë të kërkojmë një ambient ku jemi. Suela, po pyesim një vajzë e cila është në det të hapur, pa salvagjent në mes të një stuhie dhe i pyesim çfarë do bëhesh kur të rritesh. Ajo do thotë salvagjent, dua të shpëtoj, dua të mbijetoj. Pra është më se kuptueshme që ka ëndra në këtë moment. Nuk jam kundër, po kjo mund t'ishte momenti kur ajo ishte akoma në shtëpi. Ne sot po flasim me një vajzë e cila ka disa javë që po rrinë në një qendër. Muaj, ka disa muaj. Do të filloj të jetë pozitive. Pra të mos jelemi, për mua është e frikshme nëse ajo thot akoma që kam akoma mendimin e errët në kohë se ndoshta bëj diçka. Pra, edhe koha do bëj të vetën, sepse sigurisht dhe koha është gjithmonë në favor të zhvillimit të situatës. E kuptoj dhe barrën që ajo ka mbi shpatullat e saj, sepse ndjet ajo fajtore për djalin, apo ndjet ajo fajtore që ka prishur të gjithë situatën. Megjithatë, thelbi është që prindrit të cilët nuk i ofrojnë fëmijëve të tyre një shtëpi të sigurt, një shtëpi që ofrojnë dashuri dhe mbështetje, fëmijët do e kërkojnë këtë gjë diku tjetër. Dhe nuk është ky thelbi sepse ne bëjmë fëmijë dhe sjellim fëmijë në jetë. Sepse ambienti i shtëpisë do të jetë ambienti i parë ku ata ndjehen të sigurt. Pra, pra të mos habitemi as pak që një vajzë merr aratin, se s'ka as ngrohtësi, as dashuri, as mirë kuptim ata tek ajo familje. Pikërisht. Ja ta përfshim edhe pranverën. Po pranvera, se është shumë e vërtetë, bëj dakord plotësisht me komentin që sapo u tha, është një grup i madh adoleshentësh tani që janë në krizë identiteti, janë pa dashuri në familje, kanë probleme të ndryshme në shoqërinë ku ato jetojnë, nuk e gjejnë veten, nuk përshtaten, janë të ekspozuar ndaj medieve sociale, ndaj një realiteti virtual që shumë ndryshe nga ai atyre, kanë vetëm një pajisje në dorë, i cili mund të jetë i vetmi mjet argëtimi që ato kanë, që i lidh me botën pa kufinjat e jashtme dhe me ëndrat e tyre, dhe shpeshherë ëndra e tyre më e madhe është të gjejnë një partner dhe të shpëtojnë nga situata ku ato jetojnë. A është kjo më e mira? Pa diskutim. Pra, një vajzë 13 vjeçare del në treg, shet pula, dhunohet kur kthehet në shtëpi nga jati dhe nga xhaxhai, të paktën sipas pretendimet, nuk ka dashuri, sepse i vetmi moment që referoi ishte i lindjes së një bebi. Dhe është domethënë momenti i lindjes së djalit, ë? Përse? Ka pasur shumë gëzim në shtëpi, festim se është djali. Ka pritur dhe gjinin maskullore djal për të lindur në shtëpi. Nëse ne analizojmë fjalët e vajzës, pak fare folëm me të, edhe ardhja në jetën një djali është shumë domethënëse, sepse ajo interpretoi si gëzimin më të madh të familjes. Sepse ashtu i është raportuar. Sepse ashtu është thënë se duhet të jesh masht, ashtu është mbetuar. Domethënë duhet ta kuptojmë pastaj situatën mbrapa, por është domethënëse që ajo ndaloi tek ai moment kyç. Ka vajza që në atë moshë s'kan marrë kurrë një dhuratë për ditëlindje, nuk është përmendur kurrë ditëlindja për të festuar. Dhe ne mendojmë sikur jetojmë në një vetëm në Tiranë me një grup njerëzish të cilët janë mes të mirave. Në fakt një pjesë e madhe e vajzave shikojnë atë fazën e pjekurisë seksuale apo rritjen e tyre si një moment sa mirë do iki nga kjo derë sepse po vuaj. Sepse është lind në shtëpi të huaj, do shkosh në shtëpinë tënde. Kjo është mendësia dhe më pas nëse bëhet fjalë për çështje morali që po diskutohej, nëse dëgjojnë familjarët e tyre fjalë lidhur me moralin, prindrit nga presioni që kanë nga shoqëria që apo bën angelin në derë dhe pastaj do bëhet vajza me fjalë në estetikë, dhe ajo që tha morali mund të fakti që komentohej. Pra dikush mund t'i kishte thënë babaj që të shritur vajza... Po edhe mund t'a kenë parë duke flirtuar diku, po edhe mund t'kenë dëgjuar zëra që kjo po takohet me dikë, që mund t'ketë shkëmbyrë numrin, që ka hap një adres në Instagram apo po komunikon me dikë në WhatsApp. Pra mund t'jenë gjithë të element. A thua se po bëni gjë të jashtëzakonshme, ato që bëjnë gjithë adoleshentët e kësaj bote. Normalizojmë dhunën dhe nuk normalizojnë rritjen dhe zhvillimin e marrëdhënieve sociale me të tjerë. Dhe kjo mund t'ishte parandaluar nga familja dhe në fakt ata janë fajtorët e vërtet. Familja e vetë, të cilët shumë vonë u kujtuan të hynë në sken. Atëherë, ne kemi përmendur disa herë Jona familjen. Ne gjithsesi mbetemi në dispozicion edhe për familje nëse dëshirojnë dhe në mënyrë anonime, të telefonojnë, të japin dhe versionin e tyre, sepse ne kemi dëgjuar vetëm një pjesë të medaljes, se nuk e dim se si është edhe qëndrimi i tyre. Vetëm me që për ta mbyllur se jemi në fund, unë do doja të kishte qëndruar gjithë kohës Ana, po me që nuk u ndihem mirë, vendosim që të largoj. Po kjo fjala që theti tani në fund, që fajtore është familja e saj, dua vetëm t'i them asaj dhe çdo vajze tjetër, po sidomos Anës në këto momente se besojnë po na ndjek akoma, që ti nuk e asnjë lloj faji. Ty të ka munguar për kujdesi, dashuria, ke parë një rrugë shpëtimi, ke parë një mundësi shpëtimi për ti kur prej andej, nuk e asnjë lloj faji. Edhe për gënjeshtrat që mund të kesh thënë, se në fund fundit gjithë fëmijët gënjejnë, gjithë adoleshentët gënjejnë. Mund të them edhe diçka të fundit, nëse ata prindër vërtet e duan vajzën e tyre, le t'ja mbajnë derën hapur pavarësisht çfarë vendimi merr vajza. Edhe nëse ajo vazhdon të jetojë me këtë person. Po ti hapur po? Po duhet të jenë. A e duan vajzën apo po hakmerren ndaj situatës dhe ndaj turpit që u shkaktoi. Atëherë duhet i lënë një derë hapur, vetë i lënë të drejtën e zgjedhjes dhe të vendoset për keqen më të vogël. Fatkeqësisht ne nuk japim dot një ndihmë madhore, po këtë diskutim gjithsesi e bëm në studion ton së bashku me Anën. Shumë faleminderit vajza. Faleminderit që ishit me ne, faleminderit Suela për ndërhyrjet. Shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak, ndryshojmë tërësisht temë.